Ramazani, pos të mirav që I ka, njihet ndryshe edhe si muaj I fitoreve. Muaj I triumfeve, muaj I ngadhnimeve të mëdha. Sa çuditëra të mëdha që ka sjellë ky Ramazan. Të cilën Allahu Gjellëshanuhu e quajti në Kur'an me emrin Jaumul Furqan. Dita e dallimit të vërtetës nga e kota. Mund të paramendoni sa I vogël është ai I cili shpjegon sot para juve dhe sa të mëdhej janë protagonistët e kësaj ngjarje. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij. Në fen ton nuk ka qenë matematik, llogari që do thot triumfi të jetë në numrin e ushtarëve. Allahu thot Kur'an kem min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. So grupe të vogla I kanë mujt grupet e mëdha mendimin e Zotit. Me rëndësi është vetëm Allahu të jetë në anën tënde. Me rëndësi është ti të jesh në drejtën dhe pastaj do të shohësh se Zoti bën mrekulli dhe çuditëra që kur mendja jote s'kam s'kishte më mujt me paramendim. Ajo që neve tani do të duhet të marrim është të marrim mësimet për kësaj ngjarje. Ka mundësi ka thonë ju e urreni diçka, ndërsa ajo është hajër dhe dobishme për ju, ndërsa ka mundësi ju e dëni diçka ndërsa ajo mund të jetë dëm dhe shër për juve. Allahu e din, ndërsa ju nuk e din. Pra, ata e dëshën karavanin, ndërsa Allahu I futin luft. Ata e dëshën dunjan, ndërsa Allahu për ta deshti ahiretin. E neglishojmë doan, e neglishojmë lutjen drejtuar Zotit, duke menduar se na jena drejtën dhe të vërtetën, harrojmë ta lutim Zotin. Por pejgamberi po e lutë Zotin vazhdimisht. Duke thonë, o Zot, nëse ky grup sot pësën humbje, kush do të të adhëraj ty mbisë përfaqen e tokës? Allahumme nasraka alladhi wa'adtani, o Zot, premtimin që ma ke dhënë ti mu. Lutë Zotin, në qëfar do gjendit që të jeshti? Lutë Zotin, ku të shë Allahu ty të gjënjezuar, ku shë ty Allahu të përkushtuar, ku shë Allahu ty të varfër duke lutë ata, dohesh shohesh se qëfar mrekullije do të bënë Zotin. Ju I kërkua ndim Zotit tuaj e a ju përgjigje, ju përgjigje juve lutjes tuaj, tha dhe dërgoj 1000 angjëj, 1000 melajke kanë zbrit këtë betej, të cilët të venin radh njani pas tjetërit. Kjo është mrekullia duas, mos u prekupo ti sa pët përgjigje të Zotit, sa vonë përshkon pranimi lutjes, lutë Zotin, Allahu do të përgjigje ty kur është më smiri për ty, kur është më valeshme, rasti më ideal, Allahu do të përgjigje ty. Mosë në grizhë asë njërë doan. Prej mësimeve që marëm nga kjo betej, modestia e komandantit, modestia e udhëhecit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ishte njëri më I zgjedhur si përfaqësin e tokës, ai do të konsultohej dhe merrte mësim për shokëve të ti. Wallahin, ta dim, nuk kam u pëndu kur a I cili konsultant të tjerët. Do të pëndohet a I cili gjithmonë punon vetëm si pas mendjes vetë. Pejgamberi, edhe pse ishte njëri I zgjedhur prej Zotit me shpallje, po ju thët shokve të ti, në dhe para se tillon beteja, e shiro a leje e juhen nësë, shillon me oju njerëz, qysh me vepru. E gzun këto fjallë pejgamberin shumë, por nuk mjaftuan për shkak se shumica e ushtrisë muslimane ishte për banorëve të Medinës. Ata kur nuk I kishin po Qureshët e Mekës, ata nuk kishin ai problem me ta, po në këtë betej u ballafaqua e vërteta me të pavërtetën, u ballafaqua e kota me drejtën. Prandaj u shquë njënë prej sahabëve, Saad ibn Muadh radiallahu anhu, për cilin pejgamberi ka thonë se është dridhashi I Zotit me vdekjen e tij, tha o I dërguari I Zotit, la'allaka turiduna, sikurse po na dëshiron mendimin tonë. A bela, po tha mendimin tuj po dëshiroj. Tha na jena njerëz besnik, kur e japim besën, nuk e thejmë ato. Tha vallahi në I dërguri Zotit, nëse ti I qahësh, nisësh për me kalu këtë deti, tha na do të jemi zbashku me ty, vazhdoj dërguri Zotit, se nuk zbrosmi asë njane prej teje. Sa herë të marrësh një veprim, një pun të rëndësishme, konsultohu edhe me antarët e familjes. Mësohu t'i esh konsultohu edhe me bashortën tane për një punë të rëndësishme kur tani me bo. Mësohu t'i konsultohu edhe fëmijët e tu. Jo, nështë ta se ata kanë, dhe
kanë një larpamësi për çastin, për rastin me fjalë, por kur I bën ti, kur konsultohesh me fëmijët e tu, I bën që edhe ata ta ndihmin veten për xhexhës, edhe ata ta ndihmin veten se kanë pesh familje. Ky është udhëheci I mirë. Ky është edukatori suprem. Uvrejt edhe dashuria e sahabëve, dashuria e zjarë të sahabëve për dërgurin e tyre, sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi edhe në luftë për drejtën safin, e njënë prej sahabëve, duke qenë duke drejtu, për del jashtë safit, e ka pasë amin sawad. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam për I thët ati, I thët, istefim ja sawad, rinë safë drejtë, se zotë I safin e shtremë, nuk e shiqenë. A ju këthy, lejtin safë drejtë. Pejgamberi prapo I thët, prap duke drejtu, aj prap dul pe safit. Tha I stakim ja sawad, qëndron saf drejt, aj prap. Herën e tretë prap është dal pe safit. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke pas misllakun e tij përmendë thot e ka godit në bark këtë sahabiu. Dhe ka thonë këtë sahabiu, lekat e u gjatëni ja Rasulallah. Ka thonë, unë bohën e mundi me dhimbja I dërguri Zotit. Tha urna, tha merë hak. Sikur që të bona në ty mundi me dhimbje, por thanë safërit drejt. E ky sahabiu, kur po I thot, pramendani me mor hak, me godit dërgurin e Zotit, po thot ky sahabiu, po thot oj dërguri Zotit, nuk jem plesu kushtet për me mor hakun tem. Se qfar kushtet dëshirën ti me plesu me mor hakun, thanë momentin kur me godit e ti mu, thanë e po ta barku në zvullum, nërsa ti e ki në barku në mbullum me roba. Për me mor hakun e plot, duhet edhe ti me pas barku në zbulum, ashtu sikur që e pata anë. Dërsa kër e zbuloj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam barku në ti, u tërë kësa abi, ta puth trupin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E tha, I tha pejgamberi Zotit, tha pse bënë këtë ja sawad? Tha oj dërguri Zotit, po shë ato që pëndodhë para neve. Tha, po ndjej sikur ka me ra dëshmorë këtë betej, Wallahi nuk dola pi safit me refuzu urdhërin tënë, por desha që trupi I fundit që e prekë një jetën tënë, tjetë trupi jo të I dërguri Zotit. E neve sot nuk e kena dërgurin e Zotit në mesin tënë, neve kërkohet që ta ndjekim rrugën e ti, nuk e kena fizikisht pesë në mesin tënë pejgamberin e Zotit, po mujna me dashtë ata, ka thonë pejgamberi kush e dënë traditën tëmë, kush e dënë sunetin tëmë, kush e dënë rrugën time, a I vërtet me ka dashtë mu, e kush me dënë mua, ajtë do tjetë zbashku me mua në gjenet. Kur u realizun këto, kur kishte një bashkim të musliman me njënën me tjetërin, kur e kishin qëllim me fitu knasin e Zotit, Allahu e sjela dhe fitoren. Këto këshila të arta që kanë dalë për kësaj beteje, jo vetëm të amësojmë ato historikisht, por t'i marën dhe t'i praktikojmë në praktikën tonë, aji cili e merë Koranin për prijes të ti, dhe ta ketë jetën e lumëtër, ndërsa kush ja këtën shpinën ati, dhe ta ketë jetë të zëmët, dhe jetë të rëndë në këtë botë, në botën tjetër. Allahu në bashkohë, sigur në ka bashku në këtë vend, në gjenetet e ti. Inna alhamdulillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruhu wa nasta'hdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ولا نظير له ولا مثال له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله Sadaq Allahu l'Adhim. Lavdi dhe falëndërimi kulmor të takon vetëm ty, Zoti jon. I lartësuar është Allahu, ati takojnë emrat e bukur, cilësitë e larta, atë madhrojmë, vetëm prej ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Salavatet, selamet, përshëndetjet tona, qofshin mbi pejgamberin ton të fundit, Muhammedin alayhi salatu wa salam, mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti besnik,
dhe mbi gjithë ata besimtarë dhe besimtare, të cilët e ndjekën, e pasuan dhe do të pasuan në rrugën e ti deri në ditën e llogarisë përfundimtare. Të dashur vëllezër besimtarë, Ramazani, post mirave që i ka, njihet ndryshe edhe si muaj i fitoreve. Muaji i triumfeve, muaji i ngadhnimeve të mëdha. Sa çuditëra të mëdha që ka sjell ky Ramazan. Në të, besimtarët kanë kurë sukseset më të mëdha edhe në betejat e tyre. Prej tyre, beteja e parë në Islam, beteja e Bedrit, të cilën Allahu Gjellëshanuhu e quajtin Kur'an me emrin Jaumul Furqan, dita e dallimit të vërtetës nga e kota. Ramazani ishte muaj në të cilin kërën besimtarët fitore edhe në Kadisije atje, në kohën e Omerit radiallahu anhu, e shlirun Palestinën. Në Ramazan është bërë dhe shlirimi i Mekës. Në Ramazan edhe forcat e para të muslimanëve kanë hynë Andaluzi. Sa i bereqetshëm që është ky Ramazan. Andaj, sot inshallah, në këta minuta shumë shkurt, edhe pse kjo për cilën do të flasë, kërkon një trajtim shumë më të veçantë që ndoshta do të na kështemorë me ditë tëra për të spjegu, por do të mundu na të i marë vetëm disa mësime të flasim mbi betejën e parë në Islam që ndodhi, beteja e Bedrit. Mund të paramendoni sa i vogël është ai i cili spjegon sot para juve dhe sa të mdhej janë protagonistët e kësaj ngjarje. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij. Për të regu, shumica për jush e dini ngjarjen dhe historinë si ka ndodhë, por vetëm shkurtimisht për t'ju qasë disa mësimeve të cilat në duhen në jetën tonë të përditshme, shkaku i kësaj beteje ishte se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dëgjon që Ebu Sufjani, udhëheqësi i Mekës, kishte grabit pasurin e muslimanve të cilët kishin e kishin shumë Mekën, kishin emigru për në Medin, u a kishte grabit pasurin atyre, dhe me to dëshiron të bënte një tregti, e kishte mbush një karavan të madh me deve, në mënyrë që të shkonte në Sham atje në Siri, dhe të bënte tregti me këtë lloj karavani. Pejgamberi kur informohet për këtë, i organizon disa prej sahabëve, thët të dalim dhe të marrim pej pasurisë tonë, për shkak se ajo ka qenë pasuri e tyre. Ndërsa Ebu Sufjani kur dëgjon se karavani i tij po rrezikohej, do duke u kthy prej Siris atje pej Shamit për në Mekë, e ndron kohën e udhëtimit, merr këtej një rrugë tjetër për ta shpëtuar karavanin. Në këto momente, do thotë Ebu Sufjani e dërgon një lajmëtar tek populli i vet dhe thot shpëtoi karavani, nuk ka nevojë për luftë, kthehuni mbrapa, pasuria juaj është e sigurt. Ndërsa Abu Jehli, ai i cili ishte prej armishve më të përbetuar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ne do të shkojmë, do të luftojmë me Muhamedin dhe do ta mësojnë arabët se çka është do thot të luftohet me ne. Tha do të qëndrojmë 3 ditë në Bedër, tha do të festojmë, do të pim edhe vin dhe tha do të kthehemi triumfues në vendet tona. Dhe kështu pra kur shku në Bedër, dihet ka numri të dashur vëllezër, numri i ushtarëve të armikut ka qenë 950 veta. Ndërsa prej besimtarëve 314 veta. Po kur në Islam, në fen ton nuk ka qenë matematik, llogari që do thotë triumfi të jetë në numrin e ushtarëve. Allahu thot Kur'an, kem min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. So grupe të vogla i kanë mujt grupe të mëdha me ndihmën e Zotit. Me rëndësi është vetëm Allahu të jetë në anën tënde. Me rëndësi është ti të jesh në drejtën dhe pastaj do të shohësh se Zoti bën mrekulli dhe çuditëra që kur mendja jote s'kishte më mujt me para mendu. Dhe pra kjo ishte fitoj dhe dhe të kryjë kjo betej me fitoren triumfin e muslimanve, ku në të zbretën edhe me lajket prej Zotit lërsuar, ndërsa ushtria armikut u shpartalua dhe ikën nga fusha betejes dhe humbën dhe pësuan disfa të madhe
në këtë betej. Ajo që neve tani do të duhet të marrim, është të marrim mësimet për kësaj ngjarje. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, pasi që e kuptoi se tani më do nuk ishte zgjidhje tjetër, ata kishin dal për me marr karavanin, ndërsa Allahu i futi ata në luftë. E këtu më së miri e kuptojmë ata që thuhet midis sherrit lind hajri, midis hajrit lind sherri. Ajo që qarkullon në popull si fjalë. Allahu thot Kur'an kështu: Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ka mundësi, ka thonë, ju e urreni diçka, ndërsa ajo është hajrë dhe dobishme për ju, ndërsa ka mundësi ju e dëni diçka, ndërsa ajo mund të jetë dëm dhe shërë për juve. Allahu e din, ndërsa ju nuk e dini. Allahu po përmen Kur'an se cili është e qëllimi besimtarve. Ata dëshironin që ta mernin karavanin, nuk e dëshironin luften. Allahu tha për ta në Kur'an, إذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات شوكة تكون لكم يريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين فكر الله يبرمتوا juve besimtarve njonën për dy të mirave ose keni me marr karavanin ose keni me fitu luftën tha ndërsa ju dëshironin Ndërsa ju si besimtar dëshironi që ta merrnin atë grupin parmatosur, ta merrnin karavanin. Ndërsa Allahu dëshiroi li yuhiqqa lakin yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati. Ndërsa Allahu dëshiroi ta realizon të vërtetën me premtimin e tij dhe dëshiroi të çrrënjos mendimet e jo besimtarëve. Pra, ata dëshën karavanin nërsa Allahu i futin luft. Ata e deshtën dunjan, nërsa Allahu për ta deshti ahiretin. E tani, ato mësimet e mëdha që na duhet i marrim, është se për çdo sen, na shpesher mendojnë a jena të vërtetën, edhe nuk jena nevoj, shpesher e neglizhojmë ato armën më të fuqishme që e ka besimtari. E neglizhojmë duan, e neglizhojmë lutjen drejtuar Zotit, duke menduar se na jena drejtën dhe të vërtetën, harrojmë ta lutim Zotin. Ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me shokët e tij botërisht dije se e vërteta në anën e cilit ishte, por pejgamberi po e lut Zotin vazhdimisht. Po e lut Allahun, saqë ka përmend Ebu Bekri, po thotë e ka lut me përgjërim, e ka lut me përkushtim, aq shumë i ka ngrit durt lart pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, saqë kishte pas një xhybe krahëve të ti, dhe thët ashtë shumë duke ngrit lartë duart, i ra edhe gjybja nga krahët të ti, duke thonë, o Zot, nëse ky grup sot pësën humbje, kush do të adhëroj ty mbi sipërfaqen e tokës? Allahumme nasraka alladhi wa'adtani, o Zot, premtimin që ma ke dhënë ti mu. Ma jep ato që ma ke dhënë ti mu. Ebu Bekri e qëtësaj, dhe tha, do të ndimoj Zotit, o i dërguri Zotit. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha po mdo këtë sigur tani po i shoh përfundimin se ku do të jetë fundi i tyne. Pra doja vërtetësisht çdo sa herë ta ndish veten i fort, sa herë ta ndish veten që je i fuqishëm, mos e harro se kjo është doja jote, arma jote më e madhe. Lutë Zotin në çfarë do gjendet që ti jesh ti. Lutë Zotin ku të shë Allahu ty të gjonjezuar, ku shë ty Allahu të përkushtuar, ku shë Allahu ty të varfër duke lutë ata, do e shohësh se çfarë mrekullie do të bënë Zoti. Pra, me matematikat njerëzore, nuk mundet me mujtë një ushtri në krye me 314 veta, me mujtë ato 950 veta. Por Allahu thanë Kur'an, idh të stëgjithuna rabbekum, festejabe lekum, enni mumiddukum bi elfim minel me laiket i murdifin. Tha, ju i kërkua ndim Zotit tuaj, e a ju përgjigje, ju përgjigje juve lutjes tuaj, tha dhe dërgoj 1000 angjëj, 1000 me laike kanë zbrit këtë betej, të cilët të dvenin radh një anë pas tjetërit. Kjo është mrekullia duas. Mos u prekupo ti sa po të përgjigjet Zotit, sa vonë po shkon pranimi lutjes, lutë Zotin.
Allahu do të përgjigjet ty kur është më smiri për ty, kur është më valeshme, rasti më ideal, Allahu do të përgjigjet ty. Mos e neglizhoj asnjëherë doan. Gjithashtu prej mësimeve që marrëm nga kjo betejë, modestia e komandantit, modestia e udhëhecit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse ishte njëri më i zgjedhur në sipërfaqen e tokës, ai do të konsultohej dhe merte mësim për shokëve të ti. Vallahin, ta dim, nuk kam u pëndu kur a i cili konsultant të tjerët. Do të pëndohet a i cili gjithmonë punan vetëm si pas mendjes vetë. Pejgamberi, edhe pse ishte njëri i zgjedhur për Zotin me shpallje, po ju thët shokëve të ti, në dhe para se tillën beteja, e shiro a leje e juhën nësë, shilën në oju njerëzë, qysh me vepru? E ata po i thonë, po thot njani, po qonë njani prej sahabëve, u qonë disa për i muhajgjerve, që për i tyre u përmen emni i Miqdadit, radiallahu anhu, Miqdadit i bën aus, tha oj dërguri Zotit, tha na nuk thojmë si kur që i kanë thonë benu Israelit Musës, shkot ti edhe Zotit jo të luftani, na për rina këtu për qëndrojmë. Por tha po thonë, shkot ti edhe Zotit jo të luftani, se na me juve këna me luftu. E gëzun këto fjallë për jamirin shumë, por nuk mjaftuan për shkak se shumica e ushtrisë muslimane ishte për banorëve të Medinës. Ata kur nuk i kishin po Qureshët e Mekës, ata nuk kishin ai problem me ta, po në këtë betejë u ballafaqua e vërteta me të pavërtetën, u ballafaqua e kota me drejtën. Prandaj u shqiu njëri prej sahabëve, Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu, për cilën pejgamberi ka thonë se është dridh dhash i Zotit me vdekjen e tij, tha o i dërguari i Zotit, la'allaka turiduna, sikurse po na dëshiron mendimin ton. A bela, po tha mendimin tuj po e dëshiroj. Tha na jena njerëz besnik. Kur e japim besën, nuk e thejmë ato. Tha vallahi në i dërguari i Zotit, nëse ti i qohësh, nisësh për me kalu këtë deti, tha na do të jemi së bashku me ty. Vazhdoi i dërguari i Zotit se nuk zbrosmi asnjëherë prej teje. E këto fjalë gëzuan pejgamberin sallallahu alejhi wasallam dhe tha tani mo do të jetë fundi i tyre. E konsultimi ka qenë pra pjesë e personalitetit pejgamberit. Pejgamberi para se me të pozicionu ushtrin para burimeve të Bedrit, njëri prej sahabëve i quajtur Memnin Habbab ibn Mundhir i tha dërgurit Allah, tha oj dërguri Zotit, tha këtë vend ku ti je pozicionu, a është strategji dhe është urdhër prej Zotit që na nuk kena mundësi me ndërhynë të, apo është një strategji e jotja si udhëheqës si luftës? Tha jo, tha kjo është strategji si udhëheqës i luftës. Tha kjo nuk është strategji e mirë. Tha do duhet të dalim para burimeve të Bedrit, tha tim të kem na ujë ndërsa armiku të mosket, tha tim mbyllim ato burime tjera që janë në mënyrë që armiku kur dëshiron me marr ujë duhet luftoj dhe të ballafaqohet me ne. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e mor mendimin e këtij sahabiut. Konsultimi vllazni do duhet të jetë konsultoj sa herë të marrësh një veprim, një punë të rëndësishme, konsultohu edhe me anëtarët e familjes. Mësohu të jesh konsultohu edhe me bashortën tënde për një punë të rëndësishme kur tani më bë. Mësohu ti konsultosh edhe fëmijët e tu. Jo ndoshta se ata kanë një larpamësi për rastin e fjalë. Por kur i bën ti, kur konsultohesh me fëmijët e tu, i bën që edhe ata ta ndihmë veten përgjegjës, edhe ata ta ndihmë veten se kanë peshë familje. Ky është udhëheqësi i mirë, ky është edukatori suprem. Në këtë betejë të dashur vëllezër, u vret edhe dashuria e sahabëve, dashuria e zjarrit të sahabëve për dërgurin e tyre sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë betejë po e drejton safën e luftës. Po e rështën, neve kur po kërkujmë namaz drejtoni sofat, Zotin nuk e shiqen sofin e shtremt. Pejgamberi edhe në luft po e drejton sofin, e njoni prej sahabve, duke qenë duke drejtu, po del jashta sofit, e ka pas amin Sawad. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i thot ati, i thot, istaqim ja Sawad, rrin saf drejt, se Zotin sofin e shtremt nuk e shiqen. A ju këthy, ndajtin saf drejt. Pejgamberi pra po i thot, prap duke drejtu, aj prap dul për sofit. Tha, i së të këmja Sawad, qëndron saf drejt, aj prap.
Herën e tretë prap është dalë për safet. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke pas misvakun e tij përmendë thotë e ka godit në bark këtë sahabiun. Dhe ka thonë këtë sahabiu, lekat e u gjatëni, ja Rasulallah. Ka thonë, unë bëhën e mundi me dhimbja i dërguri Zotit. E pejgamberi Zotit që nuk kalon kërkush mi, dhëtë me i hinë hak dikuj, po i thëtë, qa me ndani, qka i ka thonë, tha urnë, tha, merë hak. Sikur që të bëhën anë ty mundi me dhimbja, por thanë, safrë i drejtë. E këtë sahabiu, kur po i thëtë, pra me ndani, me morë hak, me godit dërgurin e Zotit, Po thot ky sahabiu, po thot oj dërguri Zotit, nuk jam plesu kushtet për me marr hakun tem. Pse çfarë kushte dëshiron ti me plesu me marr hakun? Than momentin kur më goditet ti mu, than e pa ta barkun e zbulum. Ndërsa ti e ke në barkun e mbulum me rroba. Për me marr hakun, për me marr hakun e plot, duhet edhe ti me pas barkun e zbulum ashtu sikur që pa ta ne. Ndërsa kur e zbuloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam barkun e tij, u tur ky sahabi ta puth trupin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E tha, i tha pejgamberit Zotit, tha pse bënë këtë ja sawad? Tha i dërguri Zotit, po shë ato që po ndodh para neve. Tha, po ndjej sigur kam era dëshmorën këtë betejë. Wallahi nuk dola pe safet me refuzuar urdhrin tën, por desha që trupi i fundit që e prek në jetën tëm, të jetë trupi jot i dërguri Zotit. E neve sot nuk e kena dërgurin e Zotit në mesin ton. Neve kërkohet që ta ndjekim rrugën e tij. Kështu duhet jemi të përkushtuar në traditën e tij. Kush e don traditën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna." Nuk e kena fizikisht pesë në mesin ton pejgamberin e Zotit, po mujna me dasht ato. Ka thënë pejgamberi, "Kush e don traditën tim, kush e don sunetin tim, kush e don rrugën time, ai vërtet më ka dashur mua." E kush më dënë mua, ajë do tjetë zbashku me mua në gjenet. Prandaj, ajo e fundit që do të duhet të dim, është se Allahu pra, kur u realizun këto, kur kishte një bashkim të musliman me njënën me tjetërin, kur e kishin qëllim me fitu knasin e Zotit, Allahu e sjellë dhe fitoren. Pra në këtë betej, ranë dhe ata kokat e jo besimtarve, u vranë kokat e tyne, Ebu Gjehli, Hutbe ibn Rabia, Umeje ibn Khalef, kreret e Kurejshve. Edhe ata shumisa e ushtris u shpartaluan dhe u larguan, ikën nga fushë beteja. E duke ikur, pejgamberit vrarët e Bedrit edhe pe jo besimtarve i ka varros në Bedr atje. Dhe ju ka thonë, ju ka folët vdekurve. Kanë thonë djetartë, kjo është specifik veç për pejgamberin. Ju ka folë me emna, ka thonë, ja, ebel hakem, O Ebu Gjehel, o Ebu Hakem, a gjithë ato që ja premte ju e Zoti? O Umeje ibn Khalef, a gjithë ato që ja premte ju e Zoti? O Hutbe ibn Rabia, a gjithë ato që ja premte ju e Zoti? Tha na gjithëm ato që na premte ju e Zoti. E gjithëm fitoren, e ju a gjithët humbjen për cilën Allahu ju kërsnej me ta? E Umeri tha, o i dërguri Zoti, tha po ju folët vdekurve? Tha vallaj këta dëgjojnë më mirë si sa ju që po më dëgjani fjalet e mija. Ajo e fundi që po du me përfundu, Dashur vëllezër, këtë betejë janë zonë 70 jo besimtar robër. Shikoni se çfarë rëndësie të madhe i jep Islami arsimimit diturisë shkencës. Në këtë betejë kur u zënë robër, pejgamberi prapoi konsulton sahabët, tha, "Çka mendoni, çka më vepru me robërit e luftës?" Abu Bakri radhiyallahu anhu tha, "O i dërguari i Zotit, këta janë kushërinë tonë, janë gjaku jonë." Tha nështë adonë Allahu, tha edhe ju zënë, ti falim, ti apim shpagim për me fitu lirin. Dërsa Omeri radiallahu anhu që Zotit ka përkro mendimin e ti, tha oj dërguri Zotit, kjo është ditat vërtetet nga kota, tha let ambyt se cili tafërmin e ti, let dihet se kjo ka qenë për vërtetet, kjo ka qenë për të ambrojt drejten. E pejgamberi sa me mur mendimin e Bubekret, tha kush, më pasaj tha kush i mësën, Pej muslimanve 10 prej tyre mëson shkrim edhe lexim, tha do ta fiton lirin. Ky është Islami për cilën neve po flasim. E lutim Zotin që këto mësime të rënjosen një herë mirë në personalitetin ton. Këto do kisha thujt këto këshilla të arta që kanë dalë për kësaj betejë, jo vetëm ta mësojmë ato historikisht, por ti marrim dhe ti praktikojmë në praktikën ton.
ai I cili e merr Kur'anin për prijes të ti, dhe ta ketë jetën e lumtur, ndërsa kush ja këtën shpinën ati, dhe ta ketë jetë të zëmt dhe jetë të rand në këtë botën, botën tjetër. Allahu në bashkovë, sigur në ka bashku në këtë vend, në gjenetet e ti, wa akhiru da'wana, në ilhamdulillahi rabbil alamin, e kulu kauli hadha, wa staghfirullaha ladhim li, wa lakum, wa lisairi l'mu'minina min kulli dhembin, fa staghfiruhu, innahu huwa l'ghafur rahim. Lutë në Zotin, a I përgjigjet lutjeve tuja.